unë keni vizitor nga Kosova dhe nga të gjithanët. Cila kishë me qenë nështë ta një shpreje që kur vinë turistat e kanë shumë probleme kuptu? Turistat shumë problem, po të thuj se gjurë nga jugu ne mëtëra kemi pak ju, sidomos me Kosovaret, po ne kemi edhe basë u kry, e kuptojmë, ose u kry në gjithë gjë. Okay. Ose si është e shpreja, si pata e lecut sa tabela këni në autostradë. Ato, ne për shumë lasë një shpreja nga ju, kujdes mos voziti, që këni shpreja në tabela nuk kuptojmë asë gjë. Se? Po është dialekti gegë me tosë që ndryshop, po thuj se. Okay. Tasht, tregona kuptimin e fjallës Gjigji Vale. Ja, nuk e de. Nuk e de? Ja. Jen nga Vlora dhe nuk e de? Ja. Okej. Okay. Ani pu ta tregoj unë pra? Tregoj. Gjigji Vale është ajo guaska e detit? Mirë, ajo është si thosht një shprehje e plagave. Shprehje vjetër e plagave mm-hmm. që ju thonë vajzave të pabindura. Se? Lëzonjare dhe. Se? E kanë kuptim figurativ, folklorik. Aha, okej. Okay. Ani mos e harro pra ma, Gjigji Vale, guas, ke ditet. Okej. Okay, sepse je pikërisht nga Vlora dhe mos me di. Po, Gjigji Vale, e kuptoni qka du me thonë? A e din ti? Po. Atër të kalzona që të din edhe na. E dini jo të pak të në kuptimin e saj? Po, ma merë mendja që Gjigji Vale, du një vale... Ti po e din me duket, e? Jo, ti din. Okay. Gjigji Vale është ajo guaska e detit? Po. Jo, nuk ka rasis. Na zakonisht jena shumë njës tonë. Mm-hmm. Adin, nuk kom të gjukët fjallë. Nuk e din asë kuptimin e sa. Jo, nuk e din. Gjigji Vale. Vetëm të vajzat hedhin valle të Lazgush për decim kujtohet e vajzat hedhin. Për Lazgush i ka qeni i pogradis? Për ndryshe jo. Si nuk e tem për ndryshe guptimin e saj, ja? Ja. Okay. Atëherë Gjigji Vale është guaska e detet. Në sumë di shkallë. Okej, okay, perfect.